Konkurrentët e përputhen pa dyshim që janë mjaft të famshëm dhe vazhdojnë të përfliten shumë në mediat e showbizit vendor. Dër konkurrentët më të përfulura të këtij edicioni pa dyshim që është Roela. Ajo ka edhe një jetë në Amerikë e cila shpesh e viziton atë vend. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. E së fundi ajo ka qenë disa ditë në Amerikë për të harruar si duket Vedati. Pasi që Vedati u largua nga emisioni përputhen për gjithmonë, ajo u shqetësua shumë dhe me lot në si u largua dhe ajo nga studio, e kështu pas disa ditë shkoj në Amerikë. Me të këthyër në emisionin përputhen një foto e sajt që kishte qenë në burg në Amerikë po qarkullante në rrjetet sociale. Ajo e pranoj këtë në studio duke thënë se ishte vetëm 19 apo 20 vjeqare dhe se në burg u mbajt vetëm disa orë.